Sot do të kemë ambasadorin Bolton, për shikuesit e mi në Amerikë do t'a japim sot në darkë për Shqipërinë nesër. Ju falenderoj. Hi, how are you? Sir. How are you? Doing fine, thank you. Good. What's going on Përshëndetjes. with Iran? Çfarë po ndodh me Is Iran? Trump really going to stop them? A do or të just ndalojë me të vërtet it's the Trump idea for the apo është thjesht Nobel Prize? ideja për What do çmimin you Nobel? Well, he's certainly Ai interested padyshim in është i Nobel interesuar Peace për Prize. çmimin He Nobel complained për about it paqe. on a rally, U ankua për këtë në një tubi në SBA para 4 korrikut, që kishte ndalur aq shumë luftra dhe ende nuk e kishte fituar Nobelin. Por seriozisht kur bëhet fjalë për Iranin, mendoj se vendimi për të sulmuar programin e armëve bërthamore, duke ndjekur atë që kishte bërë Izraeli, ishte vendimi i duhur. Fatkeqësisht, programi nuk u shkatrua totalisht siç tha Trump. Unë do t'isha i pari që do t'isha i kënaqur nëse kjo do t'ishte e saktë, por fatkeqësisht nuk është. A number of very Ka disa vendime shumë të vështira që duhen marrë për të siguruar që programi bërthamor të shkatërrohet plotësisht. Numri 1 dhe numri 2, çfarë hapash duhet marrë SBA, nëse duhet për të sjellë ndryshimin e regjimit në Teheran, për të larguar ajatollaut, që sipas mendimit tim është një parakusht absolut për paqe dhe siguri afatgjatë në linjën e mesme. and they have the knowledge. Dhe ata kanë ndjenin që është gjëja e tyre më fuqishme, sepse ata e dinë se si bëjnë këto. Po kjo është e saktë. Dhe është një pikë e drejtë që dia nuk zhduket. Dua t'ju kujtoj njerëzve që ishte fakti që Saddam Hussein mbajti bashkë 3000 shkencëtarë dhe teknik bërthamor, të cilët ai i quante muahexhedinët e tij bërthamor, që dinin si ta rindërtonin programin bërthamor të Irakut, që e bëri ndryshimin e regjimit kundër tij të justifikuar. Besoj se kjo ishte saktë. Mendoj që siguria jone vetme është që një regjim në Teheran jo i ajatollave, por një qeveri që thot qartë se heq dorë nga gjithçka që është bërë për të krijuar një program armësh bërthamore. Deri në pikën që, si në rastin e Libisë, vendi të hapet jo vetëm për inspektorët e Agjencisë Ndërkombëtare për energjinë atomike, por dhe për ekspertë amerikanë dhe britanik që shkuan fjalë për fjalë, paketuan programin bërthamor të Libisë dhe quan në Oak Ridge, Tennessee, ku ndodhet dhe tani. Nëse kemi një regjim që e bën këtë hapur, atëherë mund të themi me siguri që kërcënimi bërthamor iranian është zhdukur. Ambasador, Trump vazhdon të flasë me Putin. Mendon edhe se Putin është shoku i tij. Çfarë mendoni ju për këtë? A do ta ndaloj apo thjesht po luajnë me njëri tjetrin? Shiko, mendoj që kjo është pikërisht si e sheh Trump këtë gjë. Ai beson se ai dhe Putin janë miq. Nuk mendoj që Putini e sheh ashtu. Siç kemi diskutuar bashkë më parë, mendoj që Putini është një ish oficer i trajnuar e KGB-s dhe e di saktësisht me këtë ka të bëjë kur vjen puna te Trump, dhe ka vepruar me të në mënyrë shumë efektive që nga inaugurimi. Por Trump ka treguar gjithmonë më shumë shenja që nuk kupton pse miku i tij nuk po bashkëpunon me të. Është e mundur që Trump të ndryshojë qendrimin ndaj Putinit. Nuk jemi aty ende, por kjo mundësi ekziston. Tani pyetja është nëse republikanët në Kongres, liderët evropian, Zelenski dhe Ukraina mund ta bindin Trump të pakën të vazhdojë ndihmën ushtarake amerikane për Ukrainën. Kjo ndihmë u ndërprer përpara disa ditësh. Nuk mendoj që ky vendim është përfundimtar. Ka diçka të pazakontë në atë vendim. Por nuk mendoj që kjo përgjigjet përfundimisht për pyetjen a do të ketë ndërprerje totale të ndihmës amerikane. Kjo mbetet për të vendosur. Prandaj unë ende shpresoj se Trump do ta vazhdojë ndihmën. Si e shikoni sekretarin Rubio?
A është ai sekretari vërtet apo është Witkoff? Sepse Trump atë po përdor kudo. Po të isha Rubio, nuk do të isha i kënaqur me rolin e Witkoff për disa arsye, mes të cilave fakti që ai nuk di asgjë për temat që po negocion. Dhe kjo është bërë e dukshme dhe vërtet e turpshme për SBA-n. Mendoj që Rubio, personalisht, është në pozicion shumë të mirë, por arsyeja pse Trump ja ka besuar këto negociata Witkoff është sepse Witkoff ka një virtyt që Trump mund të jetë i sigurt për të. Është totalisht besnik ndaj Trump. Edhe Rubio, si pothuajse çdo njeri tjetër jashtë familjes Trump, mund të dyshohet që është më besnik ndaj vetes, ndërsa Trump nuk e beson këtë për Witkoff, por është mënyra të tmerrshme për të negociuar tema kaq komplekse dhe të rrezikshme të vendosësh dikë që unë nuk di asgjë për përmbajtje. Së fundi Trump ka thënë ambasador që shpëtova Kosovën nga Serbia, nga një sulm. Është reale kjo apo ai jeton në një realitet tjetër? Është pjesë e fushatës për çmimin Nobel për paqe. Ai pretendoi që solli paqe midis Indisë dhe Pakistani disa javë më parë, që zgjidhi luftën mes Ruandës dhe Kongos, po përveç faktit që aty ka një investitor amerikan që është i interesuar të shfrytëzojë mineralet e Kongos. Shpresoj që kjo do të ndodhë, por nuk është material për çmimin Nobel për paqe. Trump nuk e kupton botën më gjerë shumë mirë. Ka shumë gjëra që nuk i di, po e them me butësi, por po përpiqet të duket sikur po kandidon për vota për të fituar çmimin Nobel. Ne si shqiptar në Kosovë, a jemi ende në rrezik nga Serbia? A do të mbështes Trump më shumë Serbinë se sa ne? Nuk mendoj. Ka një investim të Trump që pritet në Serbi. Nga sa e kuptoj, ndoshta ka edhe në Shqipëri. Kjo mund të jetë mbrojtja më e mirë. Ai nuk do që investimet e tij të preken. Po për NATO-n, ambasador, ata thanë që do të paguajnë 5%, por mbas 10 vitesh. A do ta bëjnë me të vërtetë apo thjesht për t'i bërë qefin Trump? Mendoj që ishte një lëvizje shumë e zgjuar nga Mark Rutte, sekretari i përgjithshëm. Trump kishte folur për të kaluar nga 2% e GDP-s në 5%. Sinqerisht mendoj që aty duhet të jetë SBA. Nuk është shumë krahasuar me nivelet historike. Është diku si në kohën e Reaganit. Por vetë Trump nuk e ka vendosur SBA-n atë rrugë. Buxheti i fundit mezi patë një rritje. Edhe angazhimi i NATO-s është vetëm 3.5% për shpenzime ushtarake dhe 1.5 për infrastrukturë. Italia mund të përdor këto fonde për të ndërtuar urën mes Sicilisë dhe pjesës tjetër të Italisë. Premtimi është për 10 vjet. Trump nuk do të jetë president atëherë. Por duket si një fitore dhe prandaj jap merita Rutes që i dha Trump mundësinë që të thotë që fitoi. A mendoni ju që ende ekziston rreziku që Trump të tërhiqet nga NATO? Po, mendoj që është ende rrezik. Edhe pse samiti i fundit i NATO-s duket se ishte i suksesshëm. Trump i foli mirë për NATO, pati takim të mirë me Zelenskin, por duhet kujtoj që në vitin 2018, pasi pothuajse u tërhoq nga NATO, kur u largua nga samiti, pati një takim me liderë që diskutonin për Ukrainën. Trump said kind words about NATO. He had a good meeting with Zelensky. I would just remind everybody that mirë me Zelenskin, por duhet kujtoj që në vitin 2018, pasi pothuajse u tërhoq nga NATO, kur u largua nga samiti, pati një takim me liderë që diskutonin për Ukrainën. Angela Merkel po fliste. Trump u largua sepse i ikte avioni, i dha një përqafim dhe puthje Merkelit dhe gjithë menduan që gjithë shka ishte mirë, por ai ende mendonte për t'u larguar nga NATO. We've gotten past one NATO summit, that's a plus, we've got 3 more to go. Samiti vitit 27 do të jetë në Tiranë. Një shenjë e mirë për Shqipërinë apo jo? Shpresoj që po. Është një ngjarje e madhe, tregon angazhimin dhe respektin e Shqipërisë mes vendeve anëtare të NATO-s. Albania's commitment and respect among NATO members to hold the summit.
Ambasador, është normale për sekretarin Rubio. Së fundmi patë një pritje ku ambasadori shqiptar bëri një selfie me sekretarin dhe i tha eftova të vinë në Shqipëri. Është normale që të bëhet kështu. Jo, por jam i sigurt. Well, apparently so, and I'm sure Rubio's taken his share of selfies. Që dhe Rubio ka bërë plot selfie. Nuk e di nëse Rubio ka qenë ndonjëherë në Shqipëri, por mendoj se do të ishte mirë të shkonte, sidomos përgatitje për atë summit. Do të tregonte që SBA nuk e ka harruar Europën një glindore. Dhe duke pasur parasysh luftën në Ukrainë, kërcënimet aty janë duke ushtuar, jo duke ullur. Por diplomatikisht a funksionon kështu? Duhet selfie apo duhet letër zyrtare? Mendoj që duhet shkruar një letër zyrtare. Ka shumë procedura. Por ishte një iniciativë nga ambasadori shqiptar. It shows initiative by the Albanian ambassador in Washington, that's for sure. How do you see the Elon Musk? Si shikoni lëvizjet e Elon Musk për të krijuar një parti të tretë në Amerikë? Apo është diçka vetëm për media? Është shumë e vështirë për një parti të tretë të nisë. Ai ka shumë para. Por ditën që njoftoi aksionet e Teslas rënë përsëri. Ai ka përgjegjësinë ndaj aksionerëve të Teslas, SpaceX, kompanive të tij. Ata duan që ai të merret me biznes, fitoj para, jo me politikë. Do të shohim sa i gjatë do të jetë interesi i tij. He's responsible to shareholders in what should be profit-making businesses, SpaceX, Tesla, the boring company that does underground tunnels. I think they want him to be running those companies, making money for the shareholders, not doing politics. We'll see how long his attention span is. Si shikoni Senatin, Kongresin? Trump po fiton me këtë ligj të madh. Ai e kaloi atë ligj, që quhet ligji i pajtimit, sepse tha që nëse dështojnë të gjitha politikat e tij të brendshme. Dhe ky është argument i fortë për çdo president. Reconciliation bill, as it's called, which deals with all of the budget issues. Through the House and Senate, because he said, look, if this bill is defeated, my domestic agenda, por gjithashtu, frika nga hakmarrja e tij e bëri që disa ta mbështesin. Tani që e ka kaluar, pyetja është se çfarë do të kalojë tjetër. Nuk është e sigurt. It's also the case that his vindictiveness and ability to enact retribution against those who don't follow his ways intimidated some people. Now the question is, now that he's got the bill through, what else is he going to get through? And that's not so certain. And remember also, we're coming up, although it doesn't seem like duhet kujtuar se po afrojnë zgjedhjet afatmesme të 2026. Ata shqetësohen për efektin e tarifave në ekonomi. Deri tani ka pasur shumë fjalë. Tregu i aksioneve ka lutur, por tarifat ende nuk janë zbatuar plotësisht. Së shpejti do të shikojmë efektin e vërtetë. Nëse ekonomia përkeqësohet, republikanët do të tregojnë më shumë pavarësi. And so now we're approaching the deadline, which may or may not be extended, and we'll begin to see the real impact of the tariffs, not just the uncertainty they've caused. And if the economy here begins to get worse, I think Republicans in Congress will show much more independence, because that would threaten their election prospects at home. Whom do you see after Trump? Mbas Trump, kë shikoni? Rubio, DeSantis apo JD Vance? Mendoj që të gjithë do të kandidojnë. Trump ka thënë se i shikon Rubion dhe Vance si pasues të mundshëm. Është rëndësishme sepse e pranon që nuk do të kandidojë vetë për mandat të tretë, se nuk e lejon kushtetuta. Por nuk po favorizon njërin mbi tjetrin dhe mund të shtojë dhe të tjerë. Mendoj që do të ketë shumë kandidatë, por gjithashtu nuk po tregon favoritizëm për asnjërin dhe ai mund ta zgjerojë këtë listë. Mendoj që shumë do të kandidojnë në vitin 28, si nga republikanët, por dhe nga demokratët. Dhe nuk mendoj që as Vance as Rubio e kanë sigurt që do të marrin nominimin. Është normale ambasador që të mos ketë një këshilltar sigurisë kombëtare, ndërkohë që Rubio ka dy poza. Çfarë është ai, Kissinger? Me gjithë respektin për Markon, ka vetëm një Henry Kissinger. Janë rrethana mjaft të jashtëzakonshme. Mendoj që është një gabim. Mendoj që duhet patjetër një këshilltar i sigurisë kombëtare. Që nga koha e Brent Scowcroft, gjatë administratës Ford, kur mori rolin e Kissinger dhe krijoi mekanizmin
që përdor sot Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Mendoj që edhe vetë Rubio do ta kuptojë këtë gjë. Por tani, mungesa e këtij roli është një nga arsyet pse u mor vendimi për të ndaluar sistemet e mbrojtjes ajrore për Ukrainën. Nuk mendoj që pati ndonjë shqyrtim real të asaj që kërkonte Pentagoni. Mendoj që ishte një gabim dhe ndoshta do të ketë pasojë. Një pyetje të fundit, ambasador. Herën e kaluar kishit menduar të futeshit ngar për president. A keni ndonjë plan për të ardhmen? Mendoj që këtë herë është shumë e pamundur. Siç thash, fusha do të jetë shumë e mbushur. Dhe është e rëndësishme që republikanët ta bëjnë këtë gjë siç duhet, që të ecin përtej Trumpit. Do ta shikoj, por shpresoj që të kemi dikë ose disa kandidatë që unë do t'jemi qetë të mbështes. Dhe pastaj do të shikojmë se çfarë do të ndodhë. Faleminderit zotëri. Ishte kënaqësi gjithmonë. Faleminderit nga ju. Kënaqësi që isha me ju.